Nëse në Serbi nuk do të bëhen referenduma për anëtarësimin në BE, e njëjti do të dështoj, por sipas kryeministrit Kurti, popullata në Serbi nuk i beson Bashkimit Evropian. Ai përmendi kryeministrin serb të vrarë, Zoran Gjinjic, në kohën në të cilën mbështetja e serbëve për Bashkimin Evropian ka qenë 75%, ndërsa tani sipas Kurtit, kjo mbështetje ka rënë në 35%. Beogradi dëshiron fondet e BE-s pa vlera të BE-s, dëshiron para nga Brukseli pa reforma në Serbi, pra dëshiron mbështetje financiare dhe ekonomike pa anëtarësim që sjellë obligime në përgjithësi, tha Kurti. Mëtej Kurti shtoi se ekzistojnë iluzione tek ata që besojnë se duke u sillur mirë me autokratët, ata do të bëhen më të mirë. Përkundrazi, sipas tij, çfarëdo lloj bujarie, autokratët e keq kuptojnë, keq interpretojnë dhe keq përdorin.